I dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka ripërsëritur thirrjen drejtuar kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për largimin e forcave policore si dhe kryetarëve të rinj nga ndërtesat administrative lokale në tre komuna në veri ku së fundmi ka patur trazira. Duke folur për radion BBC, Escobar ka kërkuar që pas ndërmarrjes së këtyre veprimeve nga Kurti, të nisin menjëherë edhe diskutimet për krijimin e Asociacionit të komunave me shumicë serbe. Escobar gjithashtu shpreh se përshkallëzimi i situatës në veri të Kosovës ishte rezultati mungesës së gatishmërisë së Prishtinës për të dëgjuar komunitetin ndërkombëtar. Për ne, para së gjitha, është ka qenë e rëndësishme që të ndërtojmë besimin mes komuniteteve dhe fatkesish përpjekjet tona për të koordinuar me qeverinë e Kosovës u refuzuan. Nuk ka patur nevojë të shkohet në ato ndërtesa, ato nuk kanë ndonjë vlerë reale. Tashmë janë të zbrazta dhe Kurti na ka siguruar që kryetarët e rinj do të ushtrojnë vetëm autoritetet administrative për të ofruar shërbimet bazike komunale, u shpreh më tej Escobar. I dërguar i amerikan përsëriti se duhet të ndërpritet cikli i dhunës dhe se të dyja palët, si Kosova ashtu edhe Serbia, kanë përgjegjësi për të vepruar në këtë drejtim. Escobar, së bashku me të dërguarin evropian për Ballkanin Perëndimor Miroslav Lajçak, do të vizitojnë Kosovën dhe Serbinë në datat 5 dhe 6 qershor.